89 të infektuar dhe 7 viktima janë shifrat e kësaj të hënë në Macedonin e Veriut sa i përket situatës me COVID-19. Numrat e 24 orve të fundit janë më të lartë të registruara që prej muajt shkurt kër u pikase dhe pacienti zero. Për posë shifrave në rritje, Ministri i Shëndetsiz Venko Filip në një konferencë për media, deklaroj se situata është në në kontrol dhe se shumica e të infektuarve janë në gjëndje të mirë shëndetsore me simptomat të leta. Analizat e komisionit të se shumica e të infektuarve janë simptomatik ose kanë pasqyr të litë klinike dhe mund të trajtojnë edhe në shtëpi. Kjo na jep të drejt të themi se sistemi shëndetsor dhe të mund të balafaqohet si duhet dhe me këtë val të infektuarish, për të cilën kemi edhe kapacitetet të mjaftueshme. Për shkak të numrave në rritjet të të infektuarve, do të shtyhet edhe diskutimi për hapjen eventuale të kufinve dhe qardheve dhe do të shqyrtohet edhe mundësia për karantin në zonat e prekura së fundmi. Kemi thjel vendim unanim që të bisedojmë për fazën e ardhshme të letësimi të masave në fund të kësa jave, për momentin bete në fuqi vendimet e marra. për kohën kur do hapen cerdhe dhe kufint, do të flasim për gjatë periudës në vazhdim. Me gjëndje në rejnë në Macedonin e Veriut, mbetet pezull edhe ideja për zjedhje partia në pushtet LSDM insiston për zjedhje në filim të korikut, por një numër i madhi funksionarve të kësaj partie janë të infektuar ose në vetizolim për shkak të kontaktit me nënkuretarin Mohamed Zeqiri, i cili rezultoi pozitiv së bashku me familjen e ti. Ndërko, autoritetet shëndetsore dhe të bëjnë anketime edhe për personat të tjerë me të cilet ka pasur kontakt në nënkuretari lsdm dëmës. Gjatë ditve të fundit, numri më i larti të infektuarve është të registruar në vendbanime me shumit shqiptare.